Përshëndetje nga kuzhina jonë së bashku me Katerinën, edhe njëherë për ti përshëndetur zonja tona, sepse është një ditë kur ne akushtojmë produkteve të Neranzë, Neranzë Show. Pa tjetër, përshëndetje të dashura Visa, filloj me njëherë me receta që neve kemi përzjedhur sot, si që shikoni, kemi kadaif, do të bëjmë kadaif. Kadaifi është një gatim që bëhet dhe i ëmbël, por dhe i kripur, faktikisht. Kështu që unë sot do të asil të ëmbël, ëmbël, jo në atë mënyrën tradicionali që bëjmë role, sepse ka mënyra të ndryshme për ta bërë, por do të asil shumë më thjesht, do ta tregojmë këtu se si do të bëhet. Pra, kemi kadaif, kemi gjarp, kemi fistik dhe ara kam përzjedhur, dhe sherbetin do ta bëj pak si më ndryshe, duke bërë përgatitur me dy filxhan sheqer, një filxhan ujë dhe një filxhan qumësht. Pra, diçka më ndryshe nga i kadaifi i zakonshëm tradicional. Filloj me njëherë për ta përgatitur. Pra, kemi këtë gjalpin që është një gjalp fantastik. Edhe kemi sift e sot këtë gjalpin e verdhë me aromë të mirë. Dhe do ta vendos këtë për të më shkrir, sepse me këtë do të aromatizoj kadaifin. Që do të thotë? Sa të marrë një shkrirje. Dhe, ndërkohë, unë do të bëj gati kadaifin, po e kam hapur Niki. Thjesht gëshërët më duhen këtu për të hapur edhe qesen e kadaifit. E kam lënë kështu enkas për ta parë dhe ju të dashur Anvisa, se sa cilësor është ky lloj kadaifi dhe sa, si thua, i imët. Do të marr një pjesë, do ta vendos në një tavë, sepse do të më duhet jo i gjithë. Kështu që do të heq një pjesë, ndoshta mund ta presim edhe me gëshër apo edhe me thikë. Në shtëpi mbajmë edhe gëshër. Dhe pjesën tjetër, nëse nuk do të na nevojitet sigurisht të bëjmë gjithë këtë, është shumë, mund ta bëjmë thash sufle me kadaif, një sufle të kripur që e përdorim me djathra. Mund ta bëjmë akoma edhe si një lloj pasticcio me kadaif duke përdorur në vend të makaronave. Akoma edhe byrek me kadaif. Po. Na duket si diçka si e çuditshme, por kadaifi është diçka, është një makaron shumë e hollë. Po, si ide, sepse brum dhe i përshtatshëm me të dyja shijet, edhe të ëmblën edhe të kripurën, dhe është duke të që është shumë cilësor i mirë kështu. Dhe kjo që na jepet mundësi, pasi neve e marim, thjesht Niki nëse e shkrirë, e sillim në moment. Po. I bëjmë një lidhje të tillë, dhe madje edhe me këtë recetë tjetër. Si thuash, që neve prem, e mbështjellim në këtë mënyrë, e lidhi dhe e kemi gati pakun për ta vendosur në frigorifer dhe për ta përdorur dhe herë të tjera. Tani, këtë gjalpin tani që shkrim, na duhet për të përgatitur. Do t'i hapësh pak ato, besoj? Po, do t'i hapa tjetër, do t'vëllë këtë këtu për momentin dhe do t'hedhim atë. Do t'i tjerësh, po, duhet ndryshe. Do t'hapen në këtë mënyrë dhe pasi e kemi hapur kështu, do t'hedhim gjalpin, luk-luk, dhe pasaj e përpunojmë edhe me dorë. Po. Unë ta hedhim një kitë lutem. Po. Kujdes se është gjalpi i nxehtë. Po, po, po. I nxehtë na duhet, që të na aromatizohet mirë. Aromatizohet dhe kjo i butë është, po e bën si më të shkrifët. Jo, aromatizohet me gjalpë, faktikisht është ajo që neve hidhnim dhe gjalpi që do të ngele do të hedhim edhe pak lartë. Është mjaftueshëm, nuk ka problem se edhe gjalpin tjetër ne do ta hedhim tek tava. Tani, si veprojë, ndërkohë që unë kam vendosur atje një filxhan... Bëm sherbetin tani? Po, për sherbetin. Një filxhan sheqere kam hedhë Niki dhe një filxhan ujë. Ndërkohë hedhim dhe këtë, a jo. Edhe këtë sheqerin lutem, që ta kemi edhe sherbetin gati, sepse kadaifi do të na duhet i nxehtë dhe sherbeti do të na duhet i ftohtë. Pra hedhim sheqerin dhe ujë në fillim fare, lëm që të na bëhe, do me thënë 2-3 minuta që të na lidhet, dhe më mbrapa do të shtojmë edhe qumështin. Pa. Që mund të përdorim qumësht, mund të përdorim edhe një filxhan pana, guzhine, nëse doni. Po, mund të jedhim dhe i fet limon ose lëng limoni, me qëse... Nëse përdorim qumësht, Niki, faktikisht nuk të përdorim limon. Do, po, mos të përdorim limon, nuk ka nevoj, sepse qumësht nuk e lejon. Ne kemi shënuar në menun tonë, që ka një fet limon, një filxhan qumë, një filxhan uj, por duhet të themi që nëse përdorim, qumësht, vetëm, po, nuk do të përdorim limonin. Po. E kemi gati neve këtë, ndërkohë Niki do më ndihmoj mua tani për arat Niki, se duaj që të më grim, grim të kam lënë edhe kështu. Fistikët do t'i më mbrapa, na duhen arat parat. Pra dhe këto paketimet që janë më të vogla dhe për përdorim individual, por ja dhe në gatim, pra dhe vetëm me sasi shumice. Atëherë ndërkohë mira që vin aromë të freskët edhe në paketim. Patjetër, duken edhe nga forma, domethënë e arës e kokës që kanë, madhësisë që sa të mira janë. Dhe si veprohet? Shiko tani. Do të thashë që do ta bëj pak si më ndryshe.
që do të thotë në një filxhan. Çaj, kështu kafeje? Kafeje, sepse çaji është i madh, dalin topa të vaja. Tani po jep formën i bie apo jo? Edhe do të më duhen arra tani për të hedhur këtë brenda. Ja. Marr pak tu Niki, se nuk është problem që të marim një en tjetër. Pra marim një filxhan kafeje, vendosim aty kadaif dhe pastaj vendosim arra. Edhe tani e balosim kështu në këtë mënyrë. Vendosim edhe pak, sepse ka vend për ta puthitur. I sillim vërdall mirë të gjitha në këtë mënyrë. Dhe këto tani i kthem dhe i vendosim në radhë në tavë. Kupash, po. Ja, në këtë mënyrë. Bukur fort. Do t'i bëjmë të gjitha kështu, shpejt e shpejt. Do m'japësh edhe mua një filxhan? Niki ke aty brenda një filxhan tjetër. Po fistikët do t'i përdorim? Fistikët do t'i përdorim më mbrapa, po nëse do që t'i hedhim edhe pak. E kam vjen, nuk do t'i grim apo do t'i grim edhe fistikët? Jo, do t'i grim edhe fistikët. Do t'i bëjmë siarat. Do t'i bëjmë siarat. Duhet na ketë shkrir sheqeri tretur aty. Do 2 minuta që të na bëhet gati. I puthit i mirë kështu që na ruaj formën. Orë praktike. E mbushje së kadaifit në një filxhan të tillë. E çfarë lloj mbushje që mund të jetë? Se shiko, mund ta bëjmë kështu, mund ta bëjmë edhe role, ha? Nuk po, është se edhe role, po kjo mund duket si një mënyrë tamam e gjetur. Diçka më ndryshe. Mos u mërzit se del Niki. Po. S'ka ja. Problem, ishte filxhani jot. Ashtu në formën e stërgjatur. Po, është më mbushë filxhani. Thjesht duan të bëjnë si top fakturë dhe s'ka problem, se ato gjatë pjekjes do të ruajnë atë formën e vetë. Mirë është, që të sekreti që të ngjeshet mirë. Të ngjeshen, duhen ngjeshur sa më mirë, që të kemi mundësi për t'i hequr. Po. Ja, një, si të thuash, do të na duhet edhe i gadaifi tjetër, sepse s'na arrin ty. Po, tjetër për ta mbushur. Ja, vazhdojmë edhe me pak. Kështu veprohet, nuk e di nëse kemi atë për të bërë në një shkëputje. Kemi tani publicitetin pa tjetër, merë edhe këtë tjetërën, në kanë gjetur edhe dy të tjerë, i bëjmë gjatë publicitetit, kjo ishte rruga e përgatitjes, ka da ifim pra, fillimisht me gjallë. Ja, ne tregojmë këtu, do me thënë janë në top të të tila, dhe janë si një racioni, këtë e shëqërojmë shumë mirë me pana kuzhi pasiqeri, ose dhe me një luk akullore. Oke, por në të apjekim, kemi pa tjetër, prit një herë, se kemi punë. Ku jemi rikthyer, kemi mbushur gjithë tavën me kadaifin, ishte shumë e thjeshtë në fakt dhe shumë praktike si mënyrë për ta përgatitur këtë recetë, e cila është e traditës tonë, mund të vijë në forma nga më të ndryshme. Sot e sjellim me arra dhe fistik. Arrat i kemi brenda këtyre kupave me kadaif, fistikët tani do t'i gri dhe kishte do t'i grim Niki, edhe me thënë të drejtën mos u nxito se s'ka problem. Do t'i vëmë të piqen këto kështu edhe i hedhim në momentin që do të hedhim sherbetin, që mos i vëmë që të na digjen. Pra unë vetëm po jap një të grirë dhe ashtu. Në fund fare, pra për ta vendosur në furrë. Kjo ka marmalli për kadaif, ja një mënyrë për ta përgatitur në shtëpi. Shumë e shpejt, neve sigurisht i tham i bënim ashtu role, por dhe kështu me filxhan ndihmonim edhe tani këto ja dy kemi një çiksi kemi ngjeshur shumë se aq na ngeli se ashtu. Të tjerat janë pothuajse një lloj, nuk ka problem. I kemi gati për t'i vendosur në furrë. Çfarë temperature? 170-180, po. Edhe lëm ashtu të paktën nuk do shumë kohë, 20-25 minuta, domethënë bëhet gati. Ndërkohë që për sherbetin neve e kemi është bërë gati, në momentin e parë do me thënë sheqeri dhe uji është bërë gati, do të hedhim dhe qumshin, do të lëm tani këtu të ngrohet. Dhe të pra sheqerin dhe ujin tani në marri, qumshin. Do me thënë një ngrohje të letë dhe do të lëmë njën që të jetë i ftohtë. Sherbet shumë i veçantë dhe kjo pjesë në fakt duhet të mbahet më nga anvisat, tek uji dhe sheqeri do të kemi shtuar edhe qumshtin. Qumshtin. Po bëj një përmbledhje tani të gjithë përbërësve, çfarë kemi përdorur për përgatitjen e kadaifit me fistik dhe arra. 500 gram kadaif, 250 gram gjalp, të cilin do ta shkrini dhe më pas do t'ja hithni kadaifit për të marrë aromën e gjalpit. 150 gram arra, 100 gram fistik. Arrat i grim, mbushëm ato filxhanët e kafes me kadaif duke i ngjeshur mirë dhe në mes vendosëm arrat e grira.
i formuam format siç e ndoqët dhe për sherbetin do të përdorni 2 filxhan sheqer, 1 filxhan ujë, 1 filxhan qumësh. Nëse nuk do të përdorni qumshin, do të shtoni një fetë limon për aromatizim. Okay, Katerina më ka sjell në tavolinë japrak do të bëjmë sot. Japrak në pjesën e dytë. Çaj japrak. Kjo recetë tradicionale. Një recetë tradicionale. Por, japrak, japrak që do të bëhen kaj të mirë me këto rizin, kanaroli, që është një riz shumë i mirë për pregatitur këto japrakët, sepse, me thënë të drejtë Niki, kjo është një riz i cili ajkoset dhe lidhet shumë mirë, dhe na jep një shije të veçantë, dhe për japrakët, nga truam, me thënë bëhen shumë të mira dhe shumë të shishme, por jo vetëm me rizin, ne do të kemi këtu edhe vajnë e ulliri, kripiper që sigurisht është majdanos koper i veçant vaj ullirit erza tani çfarë ke bër gjethëve të rushit i ke kaluar një kam kaluar i kam përvoluar në ujë në ujë të valuar në ujë të vendosim ujë të valuar me pak skrip të ngjyrën apo jo përvolojmë dhe kemi gati madje pasi i vëmë në ujë të nxehtë që i përvolojmë është mirë ti nxjerrim dhe ti vendosim në një enë me ujë të ftohtë Po. I vendosim brënda dhe heqim një nga një dhe i shmangim shumë më kollaj se sa mund t'i nxjerrim nga uji i ngrohtë. Dhe i kam bërë gati kështu gjethe që ti kemi tani gati për t'i mbledhur, për t'i punuar. Gjithashtu, për këto do t'na duhet edhe dhjozëm në energjik mëndërës, majdanoz, kopër, për t'i dhenë aromë dhe shije. Pra, janë të tre akto erëzat të cilat i shkojnë dhe na i bëjnë shumë të mira edhe shumë të shishme. Ne do të fillojmë me njerë për t'i bërë gati, përveç se që thamë orizin, orizin Niki do të më duhet këtu, sepse shiko orizin si do të bëhet, përveç se neve do t'a lajmë mirë orizin dhe do t'a edhim një filxhan oriz, ose me thënë të drejtën, ne kemi përdorur atje 500 gram. 500 gram do të hedhim një filxhan ujë dhe do ta vëmë dhe ujin do ta marrim nga zierja e gjethes së aprakëve. Do të thënë këtu që kemi zier gjethet e rushit, do të marrim ujin dhe do ta vendosim për të zier, do të thënë orizin. Okay, vetëm me një gotë ujë për të Të shënojmë të gjithë përbërësit në tabelon tonë, da e shkëputemi për hapsirë publicitare dhe rikëthemi për të treguar... Për të vendosur orizin, po më përpara thashtë që do të alaj. Oke. Edhe shërbetin ashtë bërgati, do të alëm që të ftohet. Ka da i fin e vendosën për të pjekur, një filxhan oriz, ose dy filxhan oriz, një filxhan ujë nga zierë e gjethave. Do të vendosim për të zierë dhe do të rikëthemi këtu për të parë se si do të veprojmë mbrapa. Pas pak. Ja ku mbritëm në pjesën e dytë të këndit gatimit në vilën tonë për të përgatitur tani japrak me gjethe rushi. E treguam mënyrën se si i kemi sjellë japrakët, i kemi zier fillimisht. Gjethet. I themi edhe një herë përbërësit sepse kam disa që kanë hyrë tani në shtëpi kanë hapur ekranin e newsit. Pra kemi gjethe rushi. Jemi gjethe rushi. Varet sa japrak do të përgatisni. Nuk i kemi shënuar me përmasa. 500 gram oriz, një tufës koper majdanoz, një tufës dhjozëm, dy qep të thata, një tufës qep të njoma. 2 filxhan vaj, 1 litër e gjysëm ujë dhe 200 gram spinaq. Kjo është receta me përbërësit shënuar në tabelën tonë. Kemi filluar me gjethet e rushit, se japrak është gjithë procesi, do të gjithë gatimin. Por gjethet e rushit janë ato, kemi vendosur një tenxhere me ujë të valuar dhe me pak krip. I kemi lënë ato për 1-2 minuta, se nuk ka nevojë më tepër, ato janë të njoma tani, dhe me njëherë na bëhen gati. Pra, i heqim një... Sa i përvullojmë pak, i kullojmë dhe mirë është ta që t'i vendosim në një enë me ujtë ftohtë, t'i vendosim brënda dhe ato i kemi më kollaj pasaj për t'i hapur dhe t'i kemi në këtë mënyrë. Dhe gjithashtu ruajnë edhe ngjyrën nëse i marim nga ujtë nxehtë dhe vendosim në ujtë ftohtë. Ndërko ka vendosur orizin për t'u bërë gati, që të na zihet pak dhe morëm nga ujtë që kemi zirë gjethet e rushit. Sepse për të rip vendosim që të themi ja prak, por ajo është që do të bëhen sot. Tani, si veprojt më mbrapa, pra një kavërtisje lek një zbutje e qepve të njoma dhe qepve të thata, dhe sigurisht këtu me këtë vajin e ullirit, që kjo është i jep shumë lezet dhe kjo është lezeti përveç se gjetheve të rushit, lezeti tjetër i gatimi ton është edhe vaj i ullirit, pra një vaj ulliri ekstra virgjër, që na i bën shumë të shishme gatimin ton, ndërkohë edhe orizi na shbër gatin, Pra, hedhim, nuk arëndë si qepët e njoma, apo qepët e thata, faktikisht vendimojt me qepët e thata, po
nuk ka asnjë lloj problemi, se thjesht neve një zbutje të lehtë duam të bëjmë. Pa. Me pak kripë dhe piper, ashtu siç themi gjithmonë. Të na zbuten, të na aromatizohen. Edhe piper. Orizi na është bërë gati. E afroj këtu sepse këtu e kam këtë vatrën më të mirë, do me thënë që na bëhen shumë shpejt gati. Thjesht më zbuten, thash më përpara. Ndërkohë, pasit na jenë bërë gati dhe të jenë zbutur, si shikoni, unë kam dhe një dorë spinaq. Po, të të pyes pak, deri ku jemi në fazën tradicionale? Pra, faktikisht tradicionale nuk përdorim edhe spinaq. Ka zona që përdore spinaqin. Është tani pranverë, është e kohë spinaqi, është i mirë. Dhe kur kemi një spinaq të vogël, sigurisht që i jep lezet, u jep lezet. Janë jeshillëqe. Kështu që lezeton akoma edhe më shumë. Bashkë me erzat ashtu si shtua, na lezeton. Dhe ajo mënyra tjetër, se ka mënyra, e hedhin orizin ashtu si ç'është. Por unë i dhash një zierje të lehtë siç e shikojnë këtu. Me ujin që kam zirë gjethet e rushit, që do të thotë, ajo është aromatizuar orizi tani edhe është zbutur, e ruan këtë formë, kokrën, por ama ka marrë lezetin e lëngut të gjetheve të rushit. Tani këtu do të hedhë edhe spinaqi, është mjaftueshëm për masën që kemi. I bëjmë një përzierje, që të zbutet dhe të lidhet bashkë me këto qepët e njoma që kam hedhur brënda, dhe ajo që ngele tani Niki, këto s'na duen, falim derit, do të gri këtu akoma dhe erzat që kam, që me diozëm, gjethet e diozëmës, mund t'i hedhe dhe kështu të plota, madje, se duaj që edhe të më ruajnë atë aromën akoma edhe më shumë, dhe do të shtoj këtu kam kopër dhe majdanos. Dy erzat e pandashme në çdo gatim të këti sezoni. Për të marrë vlerat që kanë ato. I hedhim edhe këto. Një përzierje të mirë tani. Ato orizin e zjem deri në fund dhe... Jo, apo vetëm një valë? Jo, me aq ujë, sepse orizi e ka masën 1/2. Ne vehodhëm në 2, kemi hedhur një filxhan. Oke, vetëm një valë, sa të zbutet. Thjeshtë që të na zbutet, edhe të aromatizohet me lëngun e gjetheve të rushit. Pra e kam zjerë, të me thënë, kam dhënë një valë në lëngun e gjetheve të rushit, që kemi përvëlluar gjethet e rushit. Kanë zirë atë aromën e tyre. Tani këtë e kemi gati, mund t'i hekësh Niki. E jemi në regu. Tani këtu, te kjo mbushja, do t'hedhim edhe orizi. Dhe thash që në fillim fare, sa cilësor është kjo orizi. Dhe duket kokra që ka rritur me thënë vëllimin, dhe madje, dhe asë që neve nuk kemi arritur shumë kohën për të zirë, dhe aji është ajkosur. Është bërë si orizi i rizotos. Është orizi... Shumë i mirë. Më i përdorë shumë në guzhin, faktikisht. Dhe është me të vërtet shumë i mirë. Edhe kështu tani si që kemi, mund të harim që të apëjmë si këtu është një burani. Një burani, e zhjem pak më shumë dhe... Dhe i të është një recetë. Në gatim shumë i mirë. Në kryp t'i hedhe pak piper, se i shkon. Faktikisht piperi. Në tani këte kemi mbushe për të mbushu. Oke, do të shikosh pak këda ifin? Se me në mërë të pjesë. Shumë mirë. Për të asil... Mendoj se duhet jetë bërgati për të heqë. Po, se duhet jetë im shërbetin, sam duhet jetë i nxeta, po jo. Po pa tjetër. Që nga bërgati. Ndërkohë po bëjë një përmbledhje të japrakve. Me gjethe rushi, 500 gram oriz, një tuf koper, majdanos, një tuf dhjozëm, 2 qep të fata, qep të një majë tufës, 1 filxhan vaj, ose 2, 1.5 litë ruj dhe 200 gram spinaq. Dhe kadaifi ka marrë ngjyrën e preferuar. Ngjyrën e dur. Do të kemi vëmendjen, sepse të këto janë shumë të holla të imta dhe një 5 minutë. Prandaj, në prish gjithë atë. Ja, të tregojmë këshu si qështë. Shumë mirë. Ajo tani që ngellet, do të hedhim ato fistikët, edhe do të hedhim dhe shërbetin eftot. Fistikët i kam ngrirë, unë të hedhë, si për tani. Po, Niki, nga një këshu nga gjitha. Për se cilën, po. Nga një lukë të kafes. Po. I kam ngrirë, por nuk i pas kam dhënë im të sin që i dhash atyre arave, o? Shife, apo ti ngrirë dhe pak? Jo, duhen dhe pak atyre lëri, se s'ka problem. I kam këtu gati. Pa, shumë mirë, në regu, ndimoj unë.
Okej, shumë mirë. Atëre, këtu do të kemi një enë, ku do të vendosim, atëre, vendosim një pjatë këtu që mos a kemi dhe. Dhe mbi fistik do vendosim atë sherbetin, në? Po. Mi që vendosa? Shumë mirë, shumë mirë. Okej. Niki, ti e shumë një koqire dhe i di shumë mirë gjërat, këshu që mos pytë. Kam shumë besim. Jo, se nga që më pe pak, shu thash, jo, pa, mos kishtë edhe një ndryshim në program. Të bështjel tani ato më, gjethet e rushit, për t'i bërgati. Atë okay, e duket shumë bukur këshu me në këtë gjëndje. Po, jashtë zakonisht bukur. Jashtë zakonisht bukur, ajo që ngellet është për t'i hetu shërbetin. Na pego pak e orizi për ta parë ta ma. Du ta afroj pak më në për para. E rushit. Për t'i ndimuar edhe kamerën, po? Ja, ndërkohë, po Niki, duhet të themi, të fillojmë këtu me japrakë, sepse duhet të harim kohën dhe... Pa tjetër, më jep dhe mua të mbush do një japrakë. Me gjithë degëza, i kemi vendosur dhe sa gjethe. Këto degëza ta gjethe, sepse kjo i jep shumë shie, i bëjmë një shtres të fundit, dhe mbi këto, tani, ne do vendosim japrakët. Kemi dhe, pa dashur, kemi prer edhe një kështu. Është shumë e bukur është kjo freskët. Aty vendoset. Do ta lë në fund fare që ta kemi dhe ta kemi edhe për dekor. Fillojmë atëherë. Na duhen 2 lugë të kafe, se hequn këtë. 2 lugë kafe për të mbushur tani. Kafes për të mbushur. Gjethet. Kjo varet, domethënë se sa të mëdha ai duan ambisat për të bër. Ndoshta edhe un po të shoh një mënyrën tënde. Nuk ka ndonjë gjë. S'është se ka, më ka mënyra, mënyra dhe më thëmë për t'i bërë. Edhe për ne është era e parë për këtë vit që bëjmë japrakët, kështu që... Me thënë të drejtën, tek këto, është vetëm lezeti i kësaj, do me thëmë bushjes. Po, jo, është... Edhe diçka tjetër, pra të fillojmë këto, duhet të jemi shërbetin tani tek... Po, do t'ja herim shërbetin. Po, se kemi aty shërbetin. Duhet tjetë... Tani, për japrakun, një nga një anë, e palosi, më Katerina, një nga anë tjetër. Është shumë edhe kalojmë këtë formë. Kemi shërbetin të cilin e kemi bërë me qumësht pa? Edhe me sheqer. Pra tham, 2 filxhane e sheqer, 1 filxhan ujë, 1 filxhan qumësht. Qumshin e hedhim momentin e fundit. Dhe e hedhim tani. Oh, ideja është fistikët ose ja hedhim anash. Se ja prishim. Nuk ka problem, jeth pak tjetër si për s'na. Po hidhja nuk. Ja, kështu. Ma mira anash faktikisht sepse ajo e përthith shumë mirë, nuk ka nevojë. Po ta lëm të qëndroj. Vinë në mas. Po ta lëm të qëndroj. Po i largoj pak që të duket bukur. Në momentin që e edhim, nga që është e nëzet, ajo me njëre e përthith. Po. E lëm tani që të... Dhe shërbeti me qumësht bëhet si një loj karamele, dhe me thënë ka atë shi në karamele. Dhe në fund fare thash, ose servir me pan pasiqeri, ose me akullore. Me akullore do ishte akoma edhe më mirë. Tani do të lëmë neve këtë që të qëndroj dhe fillojmë tani një kishë shumë. Ja, praku i parë për këtë vit u bë. Shkëllqyshëm, Niki, shpresojmë që të mos hapet. Në mënyrën më të mirë. Tani, Niki, atë si që kemi bërë, do të vendosim këtu. Kemi bërë neve dhe shtresën e parë. Ato orizin që mund të ngelet, e hedhim aty pas taj, këshu e mbaj mund që kemi përgatitur apo? Po, e hedhim faktikisht, po mirë është që në ta bëjmë me gjethe, varë nga gjethe. E gjethes, po. Filimisht anash. Pa tjetër, anët. Edhe më pas. Varet nga gjethe, do me thëmë se si. Po që nga gjethet mira, këto të mdhaja dhe të forta. Ja. Që të mos, po. Niki... Varet nga gjethe faktikisht, kërimi ishte i vogël, kishte gjethe më të vogël dhe doli më të vogël, por mirë është i përzgjedhim gjethe të kenë një masë, për t'i bërë që të dalin bukur. Shumë mirë, Niki. Dhe të mimbushim. Vazhdojmë. Dhe thash për të ndimuar është mirë ajo që do t'i vendosi. Marë një lukë këtu, pa, të pengoj unë të këtu afer. Jo, s'ka problemu, unë falenderoj që më ndimon, dhe jo më pengon, shu që... Në fakt edhe shumë nuk duhet i vendosim se në imaginim do zje o rizit, do rizës madhësin e vetë dhe do të na... Po. Se duke si ku i vendosim pak, por shtonë. Jo, nuk është pak. Faktikisht varet se sa të vogla i duam. Nëse i duam të vogla dhe ma dje, është mirë që ti mbështjelim. Ti shtrëngojmë pak në grusht. Nuk na pësojnë gjë për kundrasi, na kur i mbështjelim dhe i shtrëngojmë në grusht, ato na bëjnë edhe nuk situash më të mira, sepse ruajnë formën gjatë zjerjes. Pa. I vendosim. Kështu do të vazhdoj gjithë procesi i japrakve. Unë do të bëj një përmbledhje nëse mundem për...
këtë recet, kadaifin e kemi përmëndur, sigurisht që me barimin e të dyjave, edhe me pjekin apo zjerjen, do t'i vendosim tani... Po, do t'i tregojmë... Një pjat t'i vendosim si po? Pjat do t'i vendosim dhe do t'i hedhim dhe ujin, tani gjysëm nga uj i zjerjes e gjetheve dhe gjysëm nga uj zakonshëm. Por do t'hedhim edhe nga uj i gjetheve. Pak, pa tjetër, sepse çdo gjë është në mënyrë organike, lidhet me njëra tjetër, ne e mbushim tavën, e vendosim për të zirë dhe i përshëndesim anvisat për sot. Sugjerimi ynë ishte ja prak dhe një ëmbëlsirë pas diteve bashkë me një lugë akullore. Besoj se ka familje dhe anvisa që e kanë përgatitur recetën për këtë vitë, sepse kanë... Një pjatë dhe në zjerje. Gjethe rushi, 500 gram oriz, një tuf koper majdanos, vjozëm, 2 qep të thata, një tufës qep të njoma, 2 filxhan vaj, 1.5 litër ujë dhe 200 gram spinaq. Atere, kemi vendosur një pjatë, si për tyre, për të rënduar. Kemi vendosur edhe këtë rushi, tani thamë do të hedhim gjysmën e sasisë ujë të zakonshëm dhe gjysmën do të hedhim nga ujë i zjerjes gjetheve të rushit. E vendosim tani këtu. Shtojmë edhe ujin. Këtu kemi ujin që kemi zirë, gjethet e rushit. Sasia duhet jetë sa të mbulohet... Në masë, do shta edhe një gisht më lartë nëse duham që të kemi edhe me pak lëngje. Okej. Atëre, do të hedhe dhe pak ujë të zakonshëm. Okej, e i lëm të zjej. Dhe do t'i kemi gati për sa minuta, apo sa është koha e zjerjes së një gotë orizit, pra të orizit, apo jo? Po. Ujtë të nxehtë gjithmonë që të ndihmojë në zjerje. Kadaifi duhet të jetë bërë shumë i shishëm, besoj edhe me këtë ngjyrë dhe me këtë... Pra hedhim edhe një filxhan nga uji i zakonshëm. Dhe madje duhet të jetë uji i nxehtë. Uji i nxehtë. Gjithashtu e mbulojmë me kapak. Dhe i lëm të zjenë në një temperaturë fillimisht mesatare, pastaj e ullim temperaturën e sobës dhe du t'i kemi gati. Aq 25-30 minuta nuk duan më shumë, sepse është bërë dhe gjysma e zjerjes dhe me thënë është bërë gati. Kështu që nuk duan... Së në mbetet gjithë tjetër, vetëm t'i përshëndesim anvisat dhe t'i urojmë një drek të shishme dhe të mbarë, pa e sa dhe dita juaj sot. Faleminderit Katerina të lumë shinduar. Faleminderit. Mirupafshim dhe miru takofshim këtu bashkë me Nikin.